Moti i keq që ka përfshirë vendin ka sjellë edhe pezullimin e lundrimeve në bregdetin shqiptar. Kapiteneria e portit të Vlorës ka vendosur të pezulloj lundrimin për mjetet e vogla dhe ato të peshkimit për 4 ditë, për të shtunën është pezulluar edhe lundrimi për anjet e transportit ndërkombëtar, të cilat do të vijojnë të operojnë ditën e diel si pas itinerarit të parashikuar. Moti i keq solli pezullim të linjave të trageteve gjatë së premtes edhe në portin e Durrësit. Asnjë prej trageteve që lidhin vendin tonë me Barrin dhe Ankonën nuk u nis për lundrim. Ndërkohë situata paraqitet më e stabilizuar në veriperëndim të vendit. Niveli i lumenjve është në nivelin kritik, duke mos paraqitur problem për përmbytjen në pjesën më të madhe të tyre, ndërsa Ministria e Mbrojtjes njofton se hidrovorët janë në gatishmëri dhe po punojnë me kapacitet të plotë.